algoritmi parë për me i tregu një instruksion kompjuterit, ka qenë Ada Lovelace, e cila e ka shkru edhe pa pas pjesë hardwareike. Edhe gjatë historisë, me zhvillimin e teknologjisë, vajzat kanë qenë ato që kanë qenë më të përfshira në, në përdorimin, po gjithashtu edhe punën me, me këto pajisje në atë kohë shumë më të komplikuara, të cilat kanë zënë një hapësirë të të madhe, ndoshta një dhomë të tërë për një set të instruksioneve shumë të thjeshta.